kam qenë dhe së murë në atë periud, kam qenë shumë së murë se më ka zënë korona me qëra fjallë. Kjo është një sekret që... Ti ke qenë në studio në atë moment? Jo, vajta vetëm njerë. Me korona? Isha me 39, po duhet isha pa tjetër që të jepej shpjegimi gjithë situatës.